Ja, tek erdhëm në mësimin ton të radhës për lëndën e matematikës për klasën e 5. Dy thosha, mirë se ju gjeta. Mirë se erdhët sërish në klasën ton të 5 në përmjet televizionit shqiptar, dhe temat që du të marim sot janë dy. E para është mjetet e shkallëzuara dhe dyta është veprimtari praktike lidhur me matjen e gjatësive masës dhe vëllimit. Do të përdornim sot dhe do të analizonim veprimtarit tona duke përdorur fjalet kapacitet, vëllimi lëngjeve, liter, mililiter. Çfarë do të rikujtojmë? Nëse ju shikoni me kujdes ekranin, do të shikoni që në të kanë vendosur disa enë të shkallëzuara. Që nga një lukë çaje cila përmban 5 ml në vetë vete, një filxhani cili përmban 250 ml dhe enë të shkallëzuara. Të shkallëzuara në mililitra, ku ju e dini shumë mirë që 500 ml është e barabartë me gjysëm litri, ose thënë ndryshe në numëror matematikor me 1/2 e litrit. Dhe 1000 ml është i barabartë me plot një liter. Çfarë do të doja? Besoj se e mbani mend nga klasat e mëparshme. Vëllimi një ene tregon se çsa si lënde mund të nxjerrë ajo. Pra, nëse do të shikoni me kujdes, kjo enë, sa lënd nxjerrë ato? Nëse do të hithni muaj, sa do të mbante? E keni të shprehur në mjetin e sajtë shkallëzuar dhe ju do të thoshit direkt shpejt e shpejt zysha, ju do të zërë plot 500 ml lëngë, uj, qaj, qumësht, e kështu më rravë. Po e në shkallëzuar e dyta, sa lëndë në zënë ato? Ajo në zë plot 1000 ml lëngë dhe thënë ndrysh ose 1 liter lëngë të plot. Do të kishim që, kapacitet. Që është kapaciteti? Kapaciteti është sasia e lëngut që nxënë një enë. Fjala e dytë është vëllimi i lëngjeve. Çfarë është vëllimi i lëngjeve? Nuk është gjë tjetër veç se hapësira që zë një lëngë në një enë, pra aq sa hapësirë zë lëngu në enën që ne kërkojmë. Në rastin tjetër do të kishim fjalën e dhënë liter. Ha, ç'është litri? Nuk është gjë tjetër veç se njësia e matjes së vëllimit të lëngjeve, si dhe mililitri. E mbani mend ç'është? Mililitri është i barabartë, një litër është i barabartë me 1000 mililitër, pra është njësi e matjes. Do të kishim mjetet e shkallëzuara. Ju është treguar në figurë një mjet i shkallëzuar, i cili arrin deri në 500 mililitër. Ndjekim. Sa ujë ka në enë, është pyetja. Shikoni me kujdes, ju e dini që ujë ka ngjyrën blu, dhe nëse do të ndishtni vijën, do të shikoni me kujdes që në enë ka plot 225, tu jemi 200, nëse shikoni ndarjet janë 1, 2, 3, 4, pra janë me nga 25, dhe shkojnë plot 225 ml ujë. Ndjekim. Cila shpytja e rënë në radhës. Sa është sasia e ujit që mund të hedhim akoma në enë? Nëse atë e kemi të mbushur deri në sasinë e saj për 225 ml, dhe ne dim që e të ena zë plot 500 ml, dhe sa sasi uj mund të hedhim në të. Ne në të mund të hedhim plot, shikojeni, dhe do të kishim veprimtarin që sasia e ujit që mund të hedhim në këtë enë është 500 ml. Pra, do vazhdojmë të hedhim deri në 500 ml. Nëse doni ta bëni këtë një situatë matematikore të mirëfillt, do të kishit nga 500 ml që zë ena minus sasinë e ujit që ajo ka 225 ml, ju do të gjenit sasi tjetër që do të hedhit. Pra, nëse do të hedhit më shumë ujë se 500 ml që ajo nxë, çdo të ndodhte, uji do të derdhej. Pra ena e shkallëzuar në këtë rast na tregon që zë plot 500 ml ujë. Po ju jap disa mjete të tjera të shkallëzuara, cilat përdoren në lëndën e kimisë ose për veprimtari të ndryshme. Në këto enë të shkallëzuara ju do të shikoni që në të parën kemi ajo mban dhe nxë 1000 ml, e dyta nxë 500 ml, 250 ml dhe 100 ml. Çfarë na duhet? Në një enë plot 1000 ml, ne mund të kemi dy sasi 500 ml të hedhura në të. Por në këtë enë 1000 ml, ne mund të kemi hedhur sa? Shprehur në përmjet
shumëzimit. Kemi 2 që shumëzon 500 ml. Çfarë rikujtojmë këtu nga matematika? Nga matematika rikujtojmë që veprimi i shumëzimit nuk është gjë tjetër mbledhje për sëritur. Dhe kemi 500 plus 500 është 1000 ml, ashtu si që 1 ml është i bërë e bërë me 2 që shumëzon 500 tonë. Çfarë do të kishim në këtë rast? 1000 ml i shprehur si shuma të përsëritura do të ishte 250 plus 250 plus 250 plus 250. Në këtë rast për cilën n? Në rastin e n-s tonë të katërt. Dhe do të kishim që 1000 ml do ta kishim plot 4 herë të mbledhur sasinë e lëngut që do të hidhnim në n-n prej 250 ml. Do të kishin tjetrën, ose themi, ose çfarë, ose duke e thënë këtë dhe duke e shprehur mbledhjen e përsëritur, si një shumëzim me faktor do të kishim 4 herë përsëritjen e kujt, 4 herë përsëritjen e 250 ml-shit. 1000 ml është i barabart plot, i barabart plot me 10 që shumëzon 100 ml, kujdes. Nëse ju shpreha në fillim ju thash, sasit e enve, që nxon lëng në vetvete. Dhe nëse do të thosha 10 shumëzim për 100, do të kisha marrë 10 herë enën për 100 ml të mbushur për ta hedhur atë në sasinë e 1000 ml-ave. Nëse do të vazhdoni më tutje do të kishem. Do kërkoj nga ju të plotësoni në fletore sipas shembullit. Kemi 3 kg 750 g është shprehur vetëm në gram me 3750 g dhe si numëror me presje është shprehur 3 presje 75 e kilogramit. Do të merrnim rastin e 2 kg e plot 520 g. Si do ta shprehnim këto në mënyrat tona të shprehurit? Dhe ne do të kishim që 2 kg e 520 g është i barabart me 2520 gram ose thënë ndryshe në 2 presje 54 e kilogramit. Në rastin tonë të tre do të kishe marë qfarë? 4 kg e 105 gram dhe në 4 kg e 105 gram këtu dhe zithni ju. Do të shprehni ju se do të ishte ajo në gram dhe do të ishte plot sa, pa mendoni dhe njëherë. 4 kg e 105 gram do të ishte plot dhe pastaj shpreheni në numëror me presje. Një situatë problemore e dhënë me. 1 kg mish kushton plot 850 lek. Pyetja jonë është, sa kushton gjysëm kilogrami, ose thënë ndryshe 500 gram mish? Struktura jonë e zgjidhjes do të ishte. Pyetja, cilin e kishin, sa kushton 500 gram mish? Dhe më pas do të gjenim nga 850 lek që kushton të 1 kg, pjestim për 2, sepse gjysma është e ndarë në dy pjesë të barabarta, dhe të herë një nadel që sasia në lek për vlerën e blerjes së gjysmë kilogrami, 500 kg-ve mish ose një e dyta e kilogramit të mishit, do të ishte 4250 lek. Si përgjigje në strukturën e do të kishem, 500 gram mish kushtojnë 425 lek. Veprimtari praktike. Këtu do të bëjmë veprimtari praktike lidhur me matjen e gjatësisë, masës dhe vëllimit. Në këtë rast po bëjmë veprimtari praktike lidhur me matjen e masës. Ju janë dhënë objekte të ndryshme, të peshuara, ku masat e secilit prej tyre janë individuale. Çanta peshon 0.4 kg, shishja 0.5 kg e mbushur, marrim dhurata 1.3 kg e kështu me radhë. Çfarë do të kërkoja? Masa e çantës është 0.4 kg. Rasti dytë, masa e librit është 1.2 kg. Masa e portofolit është 0.5 kg. Ja të kemi portofolin dhe ja të kemi librin me masat të tyre. Nëse do të mblidhnim të tëra këto masa së bashku, ku do të kishim kë? Masën e çantës plus masën e librit dhe plus masën e portofolit, ne do të kishim përgjetur shumat 0.4 kg plus 1.2 kg plus 0.5 kg është e barabart me 2.1 kg për atë gjithë objektet e mbledhura së bashku dhe të peshuara dhe masat e tyre në gjetura në shumë do të ishin 2.1. Veprimtari praktike me K në këtë rast. Shikojeni, është bërë me të kuqe lidhur me vëllimin. Sa nxënës secila e dhe veprimet që do të kryejmë mbi
situatet të ndryshme. Në këtë rast, e na jone par A, nëzë plot 1000 ml, marimenën ton të dytë B, dhe jo zë 500 ml, e na jone tretë shkallëzuar zë plot 250 ml, dhe jo e katërt zë plot 100 ml. Pra të gjitha enët nga A-ja në D, kanë mililitrat e tyre për matjen. Do të kishim që, nëse do të imblithnim të tëra enët së bashku dhe sasinë e lëngut që do të kishim në të, ne do të gjenim shumën e 1000 ml plus 500 ml plus 250 ml dhe plus 100 ml. E gjithsesia e lëngut të hedhur në të gjitha enët së bashku do të jetë plot 1850 ml. Detyrë shtëpie. Detyrë shtëpie kërkoi nga ju një veprimtarisë praktike, qoftë për lëndën e matematikës dhe qoftë argëtuese për veprimtarit që ju do të kryeni në shtëpi dhe në këtë rast do të bëni gjetjen e masës. Ju kam sjell një link ku unë kërkoj nga ju të gatuani. Të gatuani në shtëpi një kek, hyni në YouTube, kërkoni recetat ndryshme të gatimit, mbajini ato shënim, shkruajeni recetën dhe në fund fare mbasi të keni respektuar të gjitha hapat e menaxhimit saj duke hedhur në sasinë e duhur çdo përbërës, do t'ju uroj jam që zemër ju bëftë të mirë keku që sapo gatuat. Kalofshi bukur, nga unë vjollca Vladimusha. Shëndet, shëndet, dhe vetëm shëndet. Mirupafshim.